Kameramani Fox News, Pierre Zakrevski, është vrarë në Ukrainë pasi sulmet ruse goditën automjetin në të cilën po lëviste jashtë Kievit. Ai po punonte bashkë me korrespondentin Benjamin Hall, i cili dje mbeti i plagosur nga ky sulm. Lëndimi këtij të fundit dhe vrasja e Zakrevskit vin 2 ditë pas vrasjes së gazetarit amerikan në Irpin. Që nga 24 shkurti raportohet se 4 gazetari janë vrarë nga sulmet ruse në Ukrainë, derisa më shumë se 30 të tjerë janë plagosur. Në mesin të vrarve ishte edhe gazetari amerikan Brent Renaud, i cili u qëllua për vdekje të dielën në periferi të Kievit. Viktima të sulmeve ruse mbetën edhe gazetarët Ukrainas, Evgeni Sakun dhe Viktor Dudar. Numri i civilve të vrarë deri më tani vetëm në Mariupol raportohet të ketë shkuar në 2500. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka treguar se në mesin e viktimave janë edhe afër 100 fëmijë. Po ashtu kryetari Kievit Vitali Klitschko ka bërë të ditur se 4 persone janë konfirmuar të vrarë pas sulmeve ajrore që goditën qytetin gjatë natës. Për shkak të luftës në Ukrainë, shefi i NATO-s Jens Stoltenberg ka bërë të ditur se të mërkurën do të diskutojnë për shtimin e forcave ushtarake në pjesën lindore të aleancës. Ndërsa Rusia të martë njoftoi se ka vendosur sanksione ndaj presidentit amerikan Joe Biden, sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, sekretarit amerikan të mbrojtjes Lloyd Austin, këshilltarit amerikan për siguri kombëtare Jake Swillian dhe shefi të CIA-s William Burns. Ministria e jashtme ruse ka bërë të ditur se edhe persona tjerë do të prekën nga sanksionet. Pas nisjes së pushtimit rus në Ukrainë, Perëndimi ka shqiptuar sanksionet e ashpra ndaj Rusisë. Bashkimi Evropian të martën ka miratuar paketën e 4 të sanksioneve kundër shtetit rus. Sanksionet e reja përfshin ndalesa të investimeve në sektorin energjetik rus, në eksportet e mallrave luksoze dhe në importet e produkteve të çelikut nga Rusia. Sanksionet e reja përfshin edhe ngrirjen të asetëve të shumë udhëhecësve të biznesit që mbështetin shtetin rus.